Tam, pa marrëveshje politike nuk ka përkraje, nuk ka vot PDK-s. Po, si e mendon ju 2-3 variantet të një marrëveshje politike duke pas parasysh rezultatet zgjedhore? Shika, une e di që... Shumë shpejt do të vjen kjo dilemë, kjo dera. Kjo vjen të dera. Po, une di që lëvizja vetëvendosje mundet me bo edhe konstituimin e kuvendit, edhe ka përgjithësi, edhe drejtës o edhe përgjithësi, edhe të qeveris, po nëse krijohet, konstituohet kuvendi, krijohet qeveria, nuk ka marrëveshje politike dhe vjen e diskutohet për presidentin ose presidenten, as që bisedojmë. As nuk bisedoni fare. As nuk bisedojmë. Pra gjithçka duhet ndodh pa u formuar qeveria. Pa u formu qeveria. Për presidentin duhet vendoset pa u formuar qeveria. Pa u formu qeveria. Kjo është kushti PDK-s. Kjo kushti PDK-s. Përjashtimisht, do një situatë që këtë rast thash që unë nuk do të deklarona me qëllim që me rujt autoritetin e njerëzve, temrave... Janë përmendur familje e Ashari, janë përmendur që thatë... Se flisni për kontributin kombëtar, me njerë shkon mendja të Ashari që përmendën shpesh. Nuk po flas për situatat caktume specifike, po flas që pa marrëveshje politike, Partia Demokratike e Kosovës nuk e përkra, nuk ka arsye, jem opozit. Pse? A ka gjasa që PDK-ja vetë ketë kandidat për president? Shika, na jemi real. Ose edhe opozita? 80 vota me i pas prezent në kuvend o problem kur i ki ma shumë deputete jo veç 22. Prej 22 me më rinë të 10 është problem. Pa marrëveshje politike. Si më rinë dhe atje? Në thonë, Qelsi me që venin zgjedhje, që nuk shadosht me besu se nuk është të shëndeshme për venin, me që venin zgjedhje, ose mos me që, është televizja vetëvendosje. është televizja vetëvendosje? Absolut po. Si mund ndodhë kjo? Kjo mund ndodhë, që shka ndodhë kaluren. Marrëveshje politike, për krijimin e institucioneve, dhe normalisht që edhe për zgjedhjen e presidentit. Mirë po presidenti nuk mundet me u zgjedh pa përkraje politike. Çka në qoftë se vetëm zgjedhet zoti Kurti, madje kemi situata edhe kur ka qenë bashkë në negociata me LDK-n, e dim, pastaj votohet në një farfon me zoti Glau Konjupca, ja voton LDK-ja pa marrëveshje politike, detyrohen që të hyjnë edhe njerë negociatat, kthehen një hap mbrapa, çka në qoftë se zoti Kurti nuk përfill fare këtë që thatë ju sonte këtu në Rubikon, se pa marrëveshje politike para formimit të qeverisë nuk keni vota për president, atër i bën këta hapa dhe ju qëtë para aktit kryer. Nuk diskuton fare për ju. Ose shkojmë zgjedhje. Shkojmë zgjedhje, mëre? Jeni të gatshëm për zgjedhje, nuk do të çoni pe? Na nuk po punojmë për zgjedhje. Po, ai e ka mundësin, zoti Kurti, lëvizja vetëvendosje, me konstitu kuvendin pa vonesa, tu përfshi edhe zgjedhjen e nënkrytarëve nga komuniteti serb. Është përgjegjësi e tyre, nuk është e jonja. Edhe nënkrytar nga komuniteti serb. Edhe nënkrytar nga komuniteti serb. Edhe qeverin. Edhe me do venit president. Nëse do në mi mojtë krejt mi koncentru për veti, rrotim tjetër. Shkojmë zgjedhje. Ta din. Por PDK-ja është e gatshme që të shkohet sërish zgjedhje. Shiko, nuk mundën PDK-n kërkush me qitë në një pozicion që me undi e detyruar për me morë një veprim nëse se konsideron që është i duhuri. Nëse shkojmë prapë zgjedhja, do të dalë rezultati ndryshe? Unë besoj që do të dalë ma mirë, por nuk e mendoj që duhet me shku në zgjedhje për shkak të vendit. Jo për shkak të Partisë Demokratike, po për shkak të vendit. Vendi ka nevojë për stabilitet, me kalu disa ligje, disa marrëveshje ndërkombëtare, janë procese cilat presin, na kemi humbur kohë mjaftueshëm një vjet me vakum institucional. Çfarë qeverie do të jetë qeveria Kurti 3? Kisha dashur me konë për venin, qeveri më e mirë se Kurti 2. Shumë më e mirë. Shumë më e mirë. Shumë më e mirë. Edhe shumë më e mirë e ban të mirë. Cilat do të ishin veprimet e para që ju do të
dëshironi të shihni të përmirësohen dhe këtu me një shpejtësi si mendimi që jepet pa menduar shumë, urgjentisht që t'jetë shumë më mirë se sa s'ka qenë. Çka duhet të bëjë? Përmirësimi i ambientit bërit biznes. I pari, përmirësimi i ambientit bërit biznes. Shumë shpejt mundem u përballë me situatat pa dëshirueshme në ekonomi. Krijimi i më shumë vendeve të punës, përmirësimi i meqenies qytetarëve të Kosovës, gjithë atyre që punojnë sektorin publik edhe privat, i pensionistave të gjitha kategorive, investimet imediate sektorin e energjisë në kapacitete të reja prodhuese, pavonesa, transparenca, llogaridhënia, mos ndërhyrja edhe ndalimi urgjent i sulmeve ndaj sektorit të drejtësisë, që ata me bu punën e vetë, jo me ataku sohar vendimet e tyre nuk pëlqejnë, jo më kontrata një burimore, jo qindra kontrata e qindra miliona në kontrata një burimore, edhe vendosja e njerëzve në pozita udhëhecse në agjencionet pavara sënë, mundet me pas bre edhe në një përcaktim politik. Po kur të shkon aty do të mos jetë si profesionist dhe jo me qenë i vetmi kriter libreza partijake, po edhe ona profesionale. Këto duhet t'i përmirësoj me urgjencë. Edhe shumë tjera. Çka në qoftë vjen një ftesë për marrëveshje, si që thatë politike, për bashkëqeverisje, për koalicion? Nuk e di, a do të ketë ftesa jo, po unë edhe gjatë gjithë fushatës nuk u vendos vijat kuqe, mendoj që vijat e kuqe kanë qenë damshme në kaluarën për Kosovën edhe në treguar damshme dhe të paqëndrueshme, dhe bisedat, takimet, mendoj që nuk janë kurrë negative, çka prodhojnë, metet me po. Por nuk e shihni si diçka e pamundur të ndodhë? Shika, nuk e shoh lehtë mundur, për shkak dallimeve politike, programore, konceptuale, shumë çështje tjera, mirë po do të thotë nuk mundesh njëjtën kohë me thonë unë nuk kam vijat kuqe, por nuk pranoj as me bisedu. Por mirë, nëse bisedimet janë edhe që të bëhet një qeveri e përbashkët. Ja, mendoj që bisedimet nuk janë sa për me morë postën qeveri, apo dikun tjetër. Unë se kuptoj ashtu. Për mera atu do njerëz në opozita. Bëhet një program, një qeveri, ku mund tjetë revizja vetë vendosë dhe PDK. Nivel lokal po ndodhë, gjithandej, se cilin subjekt politik, me se cilin subjekt politik. Ka ndodhë. Po Dujev. Jo, ka ndodhë në vendet tjera. Edhe në vendet tjera. Edhe në vendet tjera, mirë po prapo e thamë. Për mu është më rëndësi aspekti programor, prioritetet dhe afatizimi i prioriteteve qysh ato më rrihen në kohën e saqë. Qofse do t'i plotësonte lëvizja vetëvendosje këto kushte, që t'jetë një program me prioritetet cilat i shtyni përpara. Do të kelmandi kretë këtu janë situata hipotetike. Dhe pa ndodhë nuk mëj me thonë. Nëse ka diçka konkrete, atëherë ulemi i shqyrtojmë. Nuk keni vijat kuqe i bie. Nëse këmë thonë, gjatë kohës të fushatës edhe para fushatës nuk kam vijat kuqe, unë mendoj që do të me pas një konsistencë këto. Dhe në qofse do të vazhdojt kështu, duke qenë opozit e një qeverie Kurti, dhe qeveria Kurti do të vazhdoj si shka qenë, çfarë opozite do të bëj tash PDK-ja? Opozit aktive, normal me kritika ndaj dukurive negative, po kritika të argumentura të faktura, jo veç kritika për me boshur, do t'japum alternativa, do t'kem edhe iniciativa ligjore, dhe nuk do të kufizohet opozita